Pra tani është momenti për të zhvilluar bisedën me të ftuarin e ditës sotme, ai i cili është zotri Adnan Daci, pra këngëtari i mirë njohur Adnan Daci, cilën e paralajmërova edhe pak më herët. Zotri Daci, mund të vini në studion e emisionit Pastel. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Mund të akomodohani, mirë se erdhët. Faleminderit shumë për ftesën. Edhe ju faleminderit që gjithmonë gjeni kohë për emisionin Pastel, në çfarë do lloj projekti ose treje që ju e keni për të andar me ne. Pa tjetër, ka marrë me shumë dëshirë. Atër, Adnan, më thuaj për sëri këngë për vajzën e vladi jem. Kjo është realisht tema që ne do të flasim, por normalisht pastaj do zhvillojmë temën edhe për sezonin verore, kështu si ka shkuar mbar vajtja, pra profesioni që ju ushtroni. Më thuaj pse erdhët me këtë ide, si erdhët me këtë ide, ku lindi ideja, sepse e di që krijimet artistike gjithmonë shumica e këtyre gjërave ndodhin spontanisht dhe dalin vetvetiun si përfaqe, pa jo që gjithmonë është e planifikuar diçka. Ata që mund është të pak më së afër, më personalisht të më njerë në automatizë, më ndërë se shkako që unë i kam tre vajzë, dhe më ndërë që... Okej, po, ja të reguloj. Një sekundë, falë. Ja se reguloj, një sekundë. Kërkoj një jesë. Se mora të reguloj edhe... Nuk jam sunë me këse mikrofona. Po, tani besoj dhe gjohet në regull, po? Okej. Desha them që ata që e njojnë Adnanin kështu prej afër, me automatizë mendojnë, shkaku që i kam tre vajza dhe mendojnë se më njëherë ka diçka të boje me... personalisht me mu tema, mirë po nuk është e vërtetë. Dhe më thonë, gjithmonë unë këngët, asë njerë nuk i kam bo kështu, mi a kushtu diçka vetë vetës. Po tash, edhe një këngë e kumë pas bashkëshorte, se këtu tash, s'po mi bashkë se mandej thotë gruja që jam tha që e ki bërë për mu. Unë, dhe më thonë, filloj për e vetës, po tash, dikush, si cili e gjenë vetën në tekstin që për shembull, çdo këngëtar që e bën, secili prej ndëgjuesve dikush e gjen veten në atë këngë. Besoj se si shumica kanë fëmijë, kanë vajza që normalisht besoj duan pa asnjë farë lloj kushti, duan pafund, edhe normalisht që e gjejnë veten në ato momente kur bëhet fjalë sidomos martesa, e kështu largimi i fëmijës nga shtëpia. Po është mirë, domethënë, në kohë fundit un po mundohem që më gjet një temë. Për shembull, me këndu këngë, të jetë këngë mirë, po mbra pasaj të lash edhe një mesaj të mirë, një mesaj pozitiv që të ketë një, si me thonë, një mesaj për gjithë rinin, apo njerëzit që edhe të jetë kongë mirë, po të ketë një kuptim të mirë, të me lanë edhe një mesaj të mirë, për shembo. Adnan, ju vetë thatë që keni tre vajza, i keni të martuar ose jo? Jo. Jo koma? Jo, i kam beqare. Si e mendon atë ditë që mund të vi ditat të largohen nga shpia, ndoshta? Shumë persona mund të kesh bërë për të qarë, t'i kesh emocionuar, po e mendon të njerë si mund të t'vjejo ditë? Po nuk po du shumë të mendoj, dheri sa t'vjen koha t'knaqem edhe pak. Po normalisht ato emocionet, si çdo prind, dhe me thonë, nuk është letë, dhe me thonë, me e din gjithë sakrificën e prindit, se si rritet një fëminje, në këtë rast e thame vladi jem, dhe me thonë, kur vjen momenti që delë prej shpije, e sidomos na që s'kemi djemë, është pak vështirë, po tash Zoti i kalon do punë edhe besoj se do të përbalojmë. A jeni person emocional? Po. Kështë mund të ndodhë që të emocionohesh në rastet saktuara, nuk është se e mban veten? Unë mendoj se për me këndu mirë, shembull, nëse nuk e ndjenë, nëse nuk ke emocione, s'mund të këndosh një këngë as njerë si duhet. Unë shpesh në bile ata shokët e orkestrit, që ditë e me mundarës, më ka njerë, e këndojnë dhe një këngë për nusën, apo diqka pa marë për qa gurbeta, edhe ka njerë, si me thonë, ndoshta smuja strofën me përfundu dhe rinë fund, ka dhe njerë emocionohëm, ashtu vetë vetiju, kështu që jam, ashtu tip jam. Tani, si ka mund si e burit dhe, dhe rreth, 30 vite, 30 ca vite në skenë mos të plaket zëri fare. Po, nuk e di ajo është dhënti e Zotit. Bile me Ardian Kastratin e kam shokt mirë
që më ka bërë shumë konga, është kompozitor edhe e ka studion e vetë që sa vite, dhe më thonë, jemi shoke. E tash, kongë që i kam incizu taj vitet 2006, 2007, 2008, edhe tash para diave, të themi, që e këndova këtë kongën e fundit, tha Adnan, tha, disa vite kanë kalu, 17-18 vite, po zonin, tha, ende e ki, bile tha, tu ka qenë edhe ma shumë, tha, shku me dit, ndoshta janë ato vitet e fundit që... Jeve të maksimumit. Po, ja, falenderoj Zotin që për momentin jam në top form jam. Adnan, e di që gjithmonë këngëtarët përmendin jo bëjnë tretmane të veçanta, jo treko kravez, jo veze zier, jo e pazier, jo ku diun direkt ashtu që i hajnë për zë, për tela, për kështu. Ju vetë bëni ndonjë tretman të veçantë ose thjesht ruheni nga diçka ose jo? Vetëm ruhem kështu, do më thonë, mos me uftof, apo mos me të kap në klima, diçka. Normalisht se tash kur je fjalë dikon, është përgjegjësia, po kupton, edhe tash nuk është mirë të themi dikon me këndu të ndonjani mirë të tjetri me bo zani po, me shku i shterën, shemull, dhe mundohem që t'ikin aty në gjanave, shemull, edhe gjumi është një tretman, dhe t'kisha thonë më i mirë, dhe më thonë, për një këngëtar. Nëse e bën gjumin ashtu si duhet, aja është një terapi më e mirë. E, disa tjera, mirë po, terapia më e mirë është që një këngëtar duhet me ditë me menaxhu zanin, dhe më thonë, pak me këndu sa ma regullisht. Se kur e lën pak zonën kështu te me një periudhë pa ushtruar, pak më gjatë që nuk këndon, edhe më njëherë unë për vete e vërej se nuk i kija stabilitetin, po ndoshta mund të akordat janë në vendin e vet. Po. Kështu që ta mosh veten kondicion është shumë. A mund të themi që Adnani i kalon gjithë vera pa pirë gjëra të ftohta ose shumë me akull? E atë nuk e kam shumë problem, e thon sikur disa këngëtar që i kum pa disa koleg ruhen shumë, dhe më thonë, me të madhe. Unë se këmë su ashtu vetën që në atë ekstrem, dhe më thonë, që më mës me pijas, nëjse unë, kështu dhe më thonë, edhe unë largohen për kur anë shumë eftofta, telat e zanit i kitë në zetë, ajo është plus minus, ajo të shkatron. Mirë po, nësa është pak, dhe më thonë. Nuk është dërja që është shumë tragjike. Që nuk bënd problem. Tani, përmendem që çdo gjë lindi spontanisht e kështu, po mund të na shpjegosh pak a shumë si lindi puna e kësaj këngës më të fundit, pra e Vladi jem. E kishe vet ide me njëherë? Jo, të të drejtën, dësha me bo një këngë të mirë, edhe me shokun tim Kreshnikav Dion, nga Ferizaj është një kompozitor i njohur shumë, që ka bo shumë hite, jo vetëm për mua dhe gjithë këngëtartë, gjithë andej ku janë shqiptartë. Edhe, po ajo është pak problematik se është shumë është i angazhume, edhe ideja ti ka ati për aty, dhe me thonë, ati kur ti aporositisht kështu, ndoshta një vit kalon edhe s'mun është me arritë qëllime, atë duhet vetëm me e ka kështu në moment. Kështë është rrugën, dikon, po? Edhe mi thonë, nalët që të më bërë një kongë, të mirë, edhe e ku më thirë një ditë, është më du është pak, esë me mu, e kemi shku në studia, e po më pyta, qëfar teme po dalë me bërë, thash. Pa nuk e dinte që po i kërkoje diqka? Jo, melodin pak ka shumë e piano filloj me bo. Ata bëj ta një tem për vajzën, ta shpo. Lebe ta shse për vajzën mësë më shtin tash në ato ujra. Po, anë i tha, po e këndoj, tha unë e kështu me temën. E tani i tha, nëse nuk po qeni, androjmë ta tekstin, e bëjmë diqka në i tem tjetër. Okej. Edhe kur e këndoj, ta them drejten, njerë s'kesh shumë i nëzet, ta din. Po, kur e këndoj, vetë ka njerë organizmi të ebë një farë sinjali që me e pranu. Kjo është e duhur ase? Po, edhe e përqeva, atë natë dhe më thonë e ndigjova, pak nesër men, se kur është në melodie mire kapshme edhe nuk më duhet shumë kohë, dhe më thonë që të regjistroj truni. E kur së më përqenë dhe një melodie ndë është anë një mujë me ndigjua dhe prapë duhet ma vështire kam. Kështu që dhe më thonë nesër men shkova, e këndova, edhe nuk ka shku një kohë e gjatë mas disa ditve edhe isha i lirë ato ditë, dhe më thonë e shëqërova edhe me videoklipin. E të videoklipi pak ndoshta ka pas dica lëshime për shkak të kohës... E përshpejtuar ose? Pak e përshpejtuar, dhe më thonë ideja ke pak më ndryshe, nuk mund të bashkë të realizoj ashtu si që planifikova,
Por fundi ja kisha thonë prap nuk është videoklip i keq, është ka dalë të mirë. Mirë është. E tash më mirë është me lën diçka mangu që të kesh vullnet me punu edhe më thutje. Po pra mos i kesh diçka perfekte pastaj të bezdiset për projektin e radhës. Më thuaj çfarë vendi u xhirua videoklipi, ku xhirua videoklipi? Pjesëmarrësit që ishin brenda si u gjindën? Videoklipi është xhiruar në Gjilan. Edhe kësa herë ja kom besu punën shoku tim shumë vjeçar që bashkunoj Liri Mahmeti është Book Production. Edhe dhe më thonë jam i knaqur për punës ati se me një fjale një punën edhe nuk i duhet shumë me mendu vetëm ta ndigjon njerë kongre edhe i ka idejat e veta. Vetëm atë nuk duhet shumë me ngut se për ndryshë si ta ngutish mas edhe ta le fajn ty. Kështu, për para se të shkojmë dhe ta dëgjojmë këngën, unë do dhe atë pak a shumë marë për shtypje, sepse pasaj do ndrojmë temë pasi të kemi dëgjuar këngën. Po. Si u prit nga familjarët, ose vajzat, qëfar të thanë? Po, ato... Sepse, realisht, dedikim është për ato, nuk është se e këndare madhja, dyta e treta, është për vajzat. Unë, dhe më thonë, edhe në fillim e ceka, dhe më thonë, unë e këmë bo këngën, për tash, se cili print, apo, për nuk dhe të thotë kjo këngë që, për shemëll, ka raste që vetë nusja prejkën këtë rast, apo vlau për motrën, apo baba print për vajzën, kështu që këtu ka prejkë në shumë raste tjera, kështu që edhe vajzat e mija normalisht e kanë pëlqyë, se ato ndoshtë edhe ma bëjnë qefin si print, në më thonë, ato asë njerë nuk thëjnë, babi e paske bëndë një këngë të keqë, ato gjithmonë thëjnë super. Te për mirë, e? E tash, a e kanë me zemër, apo vetëm ma bëjnë qefin, ati nuk e di. Babajim gjithmonë më thoshte, kur më pyese për diçka dhe i thëja super, thonë të, a, me qenë se thu super, thë të zbëj ka hiqë. Veç dhe të thu shumë mirë, atër dhe të besoj që është mirë. Oke, ne do ndëgjojmë, vetëm, atër, tani ke pasur së fundmi edhe pas lançimit, këngës ke pasur disa dasma së fundmi? Po, po, kam pasur. Si është pritur si këngë nga dasmorët, është lëshuar në këto ambjente? Po, jo, endës të kemi filluar shtë se ndarësma, zakonisht nuk dojnë shumë si kënga, dhe me thonë që të prejkin, ma shumë dojnë ahenk, kënga ritmike, ma shumë. Po, ndështë atë, se pak i duhet edhe ko, normal një kënga, se tash është, nuk është sikur vite ma parë që një kënga dhe për tëjke është shumë shpet. E tash është, po që ke pasur mundësin që ta, si të them, ta në ndonjë dasën ta lëshosh si këngë, ose nuk është se i këdhe në komapsi? Jo, nuk kam filluar ta këndoj kështu live, se s'kemi pas rastin, po besoj se në sezonën e ashme që do të vjen. E cilë është tani në dimër. Po kemi dimit edhe janë regjistru për vitin 2024 sezona e kështu. Oke, uroj që të ketë shumë sukses i këngë, leta dëgjojmë këngën, edhe këthejmë pasaj në studio të flasim për temën e dasmave atët cilën realisht e duan shumë shqiptarët dhe jo vetëm shqiptarët, po gjithë Balkanasit, do pyesim pak më shumë se si ka shkuar këj sezon veror. Leta dëgjojmë projektin muzikor e Vladi nga Nëndaci. Kemi dëgjuar pra projektin e fundit muzikor nga Nëndaci e Vladi M, një projekt i është zakonshëm, më thuaj sa zgjati gjërimi, sa ditë zgjati? Sa ditë, sa orë. Sa orë, ha? Sa ko, më sakt. Para shumë viteve, ishte maltretimi madhë, ka dy ditë shkoj ke njerë, ditër njerë, natër, ta është pak ka ndryshu e sapet. Ta është, mas shumë ti, ndoshta 3 orë, 4 orë, mundet me zgjatë, mas shumë ti. Mendoj që është eksperienca e bëndë vetën. Po, tash edhe e kimi mësu ma e dim se qka qysh edhe s'ka nevoj. Edhe në varët krejt për ati qka t'in qizan, në thonë, nësa e është i pregaditon, nuk t'merë shumë kohë, nësa e nuk din, s'ka ideja t'pyt, për shemëll këngtarën e pyt, si me ndonë, kështu është, atërë t'ka ongër drejt që me jetë gjithë ditën aty. Atërë këngtari e ka një ide në kokë, gjërimi del më ndryshën nga e që e ka fut në kokë, dhe thot jo se s'ka dalë ashtu si e mendojshë. Po, ose kur përzien, që e mollë ki mendojnë ashtu, aja ashtu, atëre... Po që për pak orë, brenda ditës është ekzekutuar komplet si gjë. Adnan, unë pak më herët e përmenda që do flasim... Edhe teknologjia, ta shë ka botë vetë, e teknologjia përparuar.
ato kamerat e montazha, shemë, shumë kanë punu më nga dalë. Tash kanë dalë. Shumë kolaj. E vërtet. Edhe punon ajo më shpejt, montazha bëhet edhe download, ku e diun e çka ato përpara. Një ditë shkoj ke derisa të mushet ajo. Bartë dhe më USB ja përpara. Ja kështu. Okej, okay, atëri përmendat e pak më herët tani këtë pjesë tjetër të pas këngës, do me thënë, do flasim edhe për sezonin veror, si shkoj sezoni veror i dasmave, je i knaqër, si je i knaqër, je i lodhur, si je i lodhur. Po, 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 falënderoj Zotin, do me thënë, s'pari që ma dha shëndetin, mos më kori dikun për shembull bashkë me orkestrin, se unë sezon për shembull edhe për vetin tem e kam dert gajle, po edhe për shok, se njoni mes me qenë si duhet edhe prishet krejta jo. Prishet e kombinimi bukur. Falënderit Zotit edhe njëtëm që kemi qenë me shëndet mirë, zoni mirë, të gjithë këm kalu, si është mas mirë, i falemderoj edhe ata gjithë dasmorë që më kanë përzgjedh mua, që më kanë përzgjedh edhe vitet tjera. Kemi kalu shumë mirë, tash bile si vjetë, e këm pas një risi të mirë, që e kemi marë një zërim shumë të mirë e kemi marë tash atë modelin më të fundit edhe ma nuk jam lodhë si vjetë, a them drejtën, se normalisht si pa ato aletet që i thejme në fjallën popullore, kur ki aletet e mira edhe puna shkon ma mirë. E, jo që i kemi pas edhe tjera, i kemi pas mira, po tash ki ishte modeli fundit edhe normalisht sa më të sofistikuar, ashtë më kolaj. Nuk e ndjen shumë lodhen, edhe kur e donë dhe një profesion, e banë me shumë vullnet, me dashni edhe kalon si është mas miri. Datat besoj kanë qenë full? Po si çdo këto vitet e fundit, tash e kemi bo, ndoshta edhe punën, i vitet e kalume, kemi lonë për shtypjene për njerës, nuk kemi bo hile, kemi bo atmosferën maksimalisht sa... Si sa kemi në gjonë popullore e kemi dhënë hakun? Po, e kemi dhënë hakun. Edhe normal, ajo punat që përblen, Zotit që përblen edhe ata njerës shofin, dhe më dhënë, si themi na, normalisht na punojmë kështu, investojmë vetë vetë, dhe më dhënë, nuk jam një këngëtar që rritë durët në gjej, po përshemë, kam qef me punu, mu angazhu sa ma shumë, mirë po, normalisht edhe darsmat, ndihmojnë, shemë, ose kam këndu të Valoni, aty, shemë, janë... Ka pas dikur që duhet martohet dhe nëse e bën punën si duhet, pa dyshim, dhe më thonën, të thrasin edhe tjerë, pas taj, nështë 10 vite kalojnë, edhe 15 vite, 20, e man men, dikur shtë të adhan, më kelon shumë për shtipje në filan darsmën, që që e kumë vendos për vetë ose për djali, pa marë parasysha. Që ti është pjesë. Po. Më intereson di, si janë shqiptarët? Vjen dhe kërë rritë entuziasmit hedhë me sparas, ose vjen dhe kërë zvogluar karën, ose është ngritur entuziasmi për të hedhur para, sepse si hidhet para në përdasma, besoj nuk e di diku tjetër ku mund të hidhet. Tek shqiptarët flasë pak, ose të Balkanë, si gjithandej. Do shta e kemi edhe traditë, është të në zemër, po si vjetë e kësha dalu pa këtë vitin 2023, prej viteve, sezoneve e kaluara. Ka qenë më e begatshme, do më thonë, për mua si Adnan, po shpresoj se edhe të tjertë ka qenë. Edhe pse, do më thonë, jo ishin disa kriza, se në jo thonë krizë ekonomike, po na kemi qenë të knaqë, do më përveç asaj punës që na e bëjmë kështu që e themi, e kemi pas marveshës sa jemi bo kështu pazar, por ka pas edhe bakshishe ka pas. Ose nuk i marrë vesh, i thua shqiptari, do m'japesh legu, po a borç, jo, thot nuk kam. Të të martoj djalin e Haxhës, a motrën, a ku dion, del ati fatet, pas në ishe ik, nuk e di ku i marrë në të para. A i bëjnë ati për aty punojnë shumë, që të vi dasma, ose hynë borçë, ose... Për besë nuk e di, ndoshta është, si me thonë ajo... Është mënyrë se si manifestohet gëzimi në përvendet tonë. Po, ndoshta edhe, si tradite kemi në genat, apo kupton, qefin qef e bëjmë na, apo kupton, kur bje puna, kur s'kemi, kur kemi, kemi. Nuk e di, përbes, po, shumë të rastën edhe, ta themi shtash realitetin, mes me qenë gurbet qartë, as dasmat nuk bohen, ashtu si bohen tash në kotë fundit, janë dasmat
më të mira, më luksoze, kisha thonë. E ka një farforme si tip gare, kush do hedhi ma shumë, ose kush do dali ma mirë? Po, nuk e di, në më thonë, do shta ajo këtë varët prej familje, prej familjes. Ka dhe si raste, po, unë nuk këm pas rast, me thonë që dikush është ty. Po, që të vëresh kush është ty. Më thuaj, me kë ke bashkëpunuar ma shumë këtë verë? Edhe, ta them edhe një më faqe të ndërprej, unë si Adnan personalisht bashkë me grupin, jo tash se të bëhen para publikut që të lafdrohen, po është realitet, Zoti e din, dhe më dhe ma din zemrën që na asë njëherë nuk e kemi prish zemrën, me thonë, mi ndohë njërzit a kanë shumë, apo qitën bakshish, apo së qitën. Pazar ishtë pazar, pjesë atjetër është. Po, unë për vete e kam shumë, e të shmoj, dhe më thonë, prej gjithatin e këngëtarëve që janë, ja sot ke e ja kur këngëtarë, e tash kure, me një moment kër mund thret Adnan Daci, ka qef e ka zgjedh ditën më të veçantë të jetës ti, e unë dhe më thonë, nuk muj me basi dalim, me thonë, pat bakshish, ose së pat une, në qofë se ka, mirë se vjen, mirë po të athej zemrë, me thonë që atmosferën të ndryshoj, po pra është bo pazari dhe aty është fokusi pas në pjesë atjetër. Në falë, valon se të ndërprejme. Jo, pa tjetër, pa tjetër. Më interesant të di me kë ke pasur mas shumë të i bashkëpunime këtë verë, ose ndërvite me kë ke mas shumë të i bashkëpunime në përdasma. Sepse, normalisht, jo që gjithë mund është a ju vendosni aty, vendosin dasmorët, po me kë ju bashkojnë më shumë dhe është? Po... Me këtë bje më shpesh? Më shpesh, më ka ra, dhe më thonën, që këto vitet e fundi, që të them, s'pako 10 vite, po thëmë, mas shumë ti më kanë thirë në dasma me Pandorën, Pandora Albania, se tash janë bëtë dy Pandora, dhe më thonën, edhe Lorin, që shumë vite, dhe më thonë, kemi bashkëpunue me shkur të Gashin, me të Utaselimin, dhe më thonë, kam disa këngëtare që është për momentin, edhe kur jenë emision edhe nuk të kujtohen. Ja, dalin edhe fotografit ishte me shkur të Gashin. Po, që e vjonë sa Selimin e pashtë tash në foto. Po, kam një munduar për zjedhë disa fotografi me cilat keni pasër bashkëpunime. Që e Pandora. Këtu më Adnan Dacin. Tash, shemol, kemi qilu me një darës, më dikur mësë shumë të e me dhe një këngëtara dhe ashtu janë njerëzit. Adnan, si kur që i ketë sante që ashtu ju du pas një viti, shemol, se kalu mirë. E tash, mësë shumë të në kanë ra me këto këngëtare që po i shef në foto. Edhe pse unë raportet i kam me gjitha këngëtaret, s'kam, dhe me thonë, shemol, kur më... Hatër mbeti ose raportet që janë? Përzim në atë pjesë, dhe më thonë, kërë më thërët, dikush unë e marë përgjithsinë si Adnan me grupin, e tash, nëse më thotë, Adnan e du filan këngëtarën, thëmë, nuk është problem, unë nuk i bëj problem për asë këndë. Po pra, se cili ka shenë e vetë. I kam raportet e mira me gjitha kolegët. Me qenë se përmende raportet, më shkoj këtë ndërmend pjesë, Adnan, kam në i bashkëpuntor të ndë që mund mos t'i kesh raportet e mira, ose kendo një artist, ose artiste këngëtare, me cilën nuk ke raportet mira, ose që i ke prish raportet? Jo, nuk kam. Nuk kam, ndoshta është modestia ime si që gjithmonë jam mundu sparit jem njeri, pas taj këngëtar, ndoshta ajo ka bo, dhe me thonë që mi pas raportet e mirë. Ndoshta dikush së është cilë mirë me mu, po unë prapë e këmbo kishëm me njësi e pashë, me njës e pashë, të që nuk kam qefë që me dikant i kemë raportet e këqije. Si që thonë, këtu në shkup të qetë ma mirë, besë e shtë. Të qetë ma mirë, thëmë ashtu, kur mos me u kap, ose mos me i vendus vesh se cilës detajëse. Nuk ka shkak pëse mi pas raportet e këqije me dikant, se si cilit e ka stilin e vetë, si cilit Zotja ka caktu rëskun e vetë, kështu që është ma mirë me qenë me gjithë online. Datat veç kanë filluar për sezonin 2024. Më larkë, ka dikush që ka shkuar në ekstrem 2025-2026 kërkesa? Po, kanë fillu. Disa data janë zonë edhe 2025. Që dukën një 5-6. Është shumë interesante. A kjo 2024 më është gati është përmbyll. Është shumë... është gati është përmbyll 2024. Po, është përmbyll. Është shumë interesante që kosh që dikush bën plane për 2 vite, 3 vite të arshme. Po. Ta ketë dasmën edhe thotë,
më shkruaj aty në letë në fletore, apo diun. Mund ndosht që ti humbet fletoria dikon e 2025 së shembull ose 2026. Unë kanë njerë për e thamë, 2025 do të plake më une. Po, për këto që janë pak 2 vite e andej, mendimi e është se ndoshta e ka bo dikush plan, duhet ta marrë valonin për shembull për darsëm, atë e ka bo në kryen e vetë, e ka bo planin. E mos ja zëj dikush. Ka qef, do më thonë. Ajo, me dëshirë është, do më thonë, muzika është me qef. E shije, ka shumë këngëtar, po Adnani ose Valoni e dënë filan këngëtarin edhe u kry puna. E tash që mësme u zonë ai këngëtar që mos ja zonë. Që ka bo plan, ma mirë thotë, për zotë prej tashun edhe ma nuk e kam atë dishimin e që për e merë dikush tjetër. E për këta 2024, ndoshta është rezultati që e kemi bo punën si duhet edhe të rase njerëzit, më thonë. Dakord. Po. E thash falimderit Zotin që na e ka dhënë, më thonë, atë lejen, e pastaj edhe njerëzit i falimderoj. Inshallah kemi shëndetin. Falenderojmë edhe ne Zotin që e kemi një Adnan në mesin tonë që dikush e nxjerr atë çfarë ndjen për brenda nëpërmes këngës që keni krijuar ndër vite. Jo vetëm për mua, po flas për gjenerata e gjenerata në shoqërinë tonë. Atëherë, unë nuk do bëja të pyetjen e bezdisshme për fund, cilat janë projektet e radhës, fare sepse sapo ka dalë ky projekt edhe projekti i radhës ose fokusi i radhës do të jetë besoj sezoni dimror tani që do jetë me dasma e ahengje kështu. Po më intereson di, me qenë se folëm gjatë gjithë kohës për bakshishe, sa mund të ketë qenë bakshishi më i madh i marrë ndonjëherë ndër vite? Nuk po flas tani ose vjet ose kështu, po të qenë fillim të karrierës tuaj deri sot bakshishi më i madh i marrë. Më shumë ti që i kemi nda kështu, jo komplet, po të dhem, po individualisht që i kemi nda, dhe me thonë, 5 veta i kemi nda, nga 1500 euro ka qenë maksimumi, ma shumë unë, s'muj me rejt, me thonë, një ku marë 5.000 ose 6.000, mi bo që vetit, po kjo është, me thonë, maksimumi që... Po që janë mira euro kërë mblidhët të gjithë grupi, se janë në ekip gjithsej? Që ta bënë shqiptarët pa katë logarin. E, po, që se jemi 5... Shumë zinë një gjysëm ose 1.6, 1.7. Po, që ati pare, dhe më thonë, s'kemi pas... Dhe më thonë, kështu ekstrem, ko kolegë që i kumë digju që kanë marë shumë shumë se kjo. Po, ajo është fati, dhe me thonë, ajo është si kur lunë lotë. Po që, dikurët 10.000 euro në blidhet vetëm bakshishe, po pa bërë pazarin e këto gjerë tjera. Po, ka pas raste, dhe me thonë. Te dikush tash, te disa këngëtar që i kumë ndigju edhe në për emisione, po edhe kështu që kemi bisedu, ka pas, do shta 15.000 euro, po 20.000 euro. Po që kemi dëgjuar shumë. Tash një rast, ka Shqipnia, atje ka shumë bakshish. Atje ka një, si me thonën, princip tjetër të punës, ata të pysin, apo do në më ardhë me kënu pa pazar, apo do në më ardhë me pazarin tanë. E, nëse shkon me pazarin tanë, atëre bakshish nuk t'japin. A nëse ose shkon pa pazar, atëre mund është me marrë shumë, si kur t'ashtë që ishte një rast. Po që është rezikim në një farë forme, mund mos me marrë hiqë, mund është me marrë shumë. Po atje, në Shqipni, hedhin shumë tonë, dhe më thënë, ka pasë shumë raste që ndoshta dikun 40.000 euro, 50.000 euro i kanë hedhur atë komplet grupin, dhe më thënë. Adnan, unë të falenderoj arzakonisht shumë që ndatë kohë të ishit pjesë e emisionit Pastel për videoklipin tuaj më të ri dhe normalisht edhe për ndarë eksperiencat e juaja private dhe me grupore që i keni tuaj, që gjithse singelin edhe ato private, për ndarë këtu me ne dhe publikun cili në ndjek ne dhe normalisht janë edhe dashamirë dhe juaj. Shumë falemderit Valon, falemderit ty edhe gjithë stafit. Unë me shumë knasi vi gjithmonë në emisionit tuaj, se ndje me rahat kështu, edhe i shpalosim gjitha trejat. I falemderit edhe i uroj nga zemra shumë suksese në vazhdimësi. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Atëherë të dashur shikues, kjo ishte biseda me këngëtarin e mirë njohur Adnan Daci. Tani do të shkojmë një hapësirë shkurtër publicitare për të rikthyer vetëm pas pak në studio me dy të ftuar të tjerë në vazhdim, të cilët janë fituesit e vendit të parë të NASA Space Apps Challenge. Kështu ishte diçka emri nëse nuk e gabova dhe do zhvillojmë edhe ata me një bisedë të këndshme. Kështu që vazhdoni të qëndroni me ne.